kryesit ju kemi në studion e lajmeve. Do doja ta nisja bisedën me ju duke bërë një analizë për atë që po ndodh në Himar, për të konkluduar pastaj se cili do të jetë fati i Himarës sipas gjykimit tuaj gjithmonë. Pas lajmit se edhe kryebashkiaku në detyrë i Himarës Jorgo Goro u arrestua dhe kjo pas shpërdorimit të detyrës si shpons pak me të paktën dy çështje që kanë lidhje me zonën e plazhit në Dhërmi, me një sipërfaqe të konsiderueshme ku pas të cilit qëndron ish deputeti i Partisë Socialiste zoti Artan Gaçi. Së pari dua të di prej jush si ndjeheni kur mësoni se një tjetër socialist përfundon pas hekurave. Jo, janë gjithmonë dy ndjesi. Para njërë është fakti që tashmë shteti ligjor është duke vepruar. Kemi raste kur njerëz që janë me pushtet, duken si pa pikë pushteti, përball atij që është sistem drejtësie ose pushtet drejtësie. Që i kjo është një gjë shumë pozitive, pavarësisht ndjesive tjera që lidhen me personat, sepse gjithmonë me njerëzit që njef, gjithmonë ke një keqardhje, pavarësisht se janë politikisht, po themi, të lidhur me ty, apo ke një njohje, po themi, rastësore, njerëzore, apo shoqërore. Domthonë, asnjëherë nuk mund të gëzohesh në kuptimin individual. E njëjta gjë ndodh edhe për këtë besoj. Për këtë, edhe për Sali Berishën, domthonë, ti kur e mendon një 80 vjeçar që është në kushte izolimi etj., nuk është se ndjen ai kënaqësi. Përndryshe s'duhet ishe njëri, po themi, me vlera humane. Kështu që të dyja këto ndjesi janë. Kështu, po që në fund fundit publiku ka kërkuar gjithmonë drejtësi, ka kërkuar që korrupsioni të luftohet. Sigurisht ne nuk mund të themi që tani që zoti Goro është fajtor, por e vërteta është që në, po themi, në këtë zonën bregdetare, si më thënë ujqërit dhe ata që kanë shumë para janë vërsulur. Po ujku dhe këtë herë i bie tjetë zoti Artan Gaçi, ishtë deputeti Partisë Socialiste. Unë nuk e, shikoj, çështja është në fillimet e veta, do më këtë duhet a themi nga fundi nëse rezulton ashtu. Por në këtë rast ai është në funksionin e një biznesmeni, edhe jo të një politikani. Sigurisht gjërat edhe mund të interpretohen, edhe nuk është se të vjen mirë, edhe sikur dikush me pa të drejtë mund të implikohet në një çështje, po themi që është penale. Por e kam fjalën këtu, ne nuk mund të flasim thjesht për këtë rast. Po e vërteta është që ku ka zona me interesi që janë bregdetet, gjithmonë ka patur interes nga njerëzit me para, të cilët duhet pranuar edhe kanë devijuar shumë gjëra, domthonë duke mos respektuar rregullat dhe loja të pakën me sa kuptoi unë nga bisedat me njerëz të ndryshëm në ato zonë në përgjithësi bën duke i garantuar një pretendenti për pronar të drejtat, po themi, zyrtare, si të tillë, dhe pastaj u blihet prona. Nuk e di si falsifikim. Falsifikim dokumentash. Nuk po them automatikisht falsifikim, po e vërteta është që personat e lidhur me njerëz, po themi, po i quajmë oligark ose njerëz të pasur, i marrin më kollaj këto vërtetimet për pronësinë. Në raport me njerëz të tjerë, cilët nuk e kanë këtë bashkëpunim. Kjo është e vërtet edhe është një gjë që shpeshherë ka qenë një fenomen që ka rënë në rrjetën e drejtësisë, nëse kjo nuk është hera e parë. Prokuroritë vazhdimisht kanë pasur në hetim edhe kanë bërë dhe ndëshkime për raste të tilla. Sidoqoftë aty situata është e komplikuar, sepse kemi shpeshherë mbi vendosje të ish pronarëve me 7501-in, me vendime gjyqësore. Domthon çështja është komplikuar shumë në përgjithësi. Dhe shpeshherë dhe po ti jesh zyrtar i ngarkuar për ta zgjidhur problemin, mund të jetë shumë e vështirë. Po këta njerëz si veprojnë gjykimin tuaj të vetëm pa dijenin
e kryeministrit për shkakun se në rastin konkret kemi të bëjmë me një kryebashkiak në detyrë socialist. Kemi të bëjmë me një investitor strategjik që okay, ka sot rolin e biznesmenit, po dikur ka qenë deputeti i Partisë Socialiste, është bashkëshorti i deputetes Partisë Socialiste, e cila ka patur pozicione të rëndësishme në qeverinë Rama. Dhe është një çështje e cila është ngritur gjithmonë nga opozita. Nuk është në parlament dhe mendoj do...